Grupimi Rithemelimit në Partinë Demokratike, që po negocion me Partinë Socialiste për reformën zgjedhore, ka publikuar për herë të parë kërkesat e tyre. Ojer Bylyk Bashi tha se grupimi që ai përfaqëson kërkon rikthim në marrëveshjen e 2020-s e bashkëmet edhe koalicionet. Partia Demokratike kërkon rikthimin tek marrëveshja e 5 qershorit. Është një marrëveshje e cila ka konsensusin e palëve politike. Çështja që ne kërkojmë është rikthimi i koalicioneve siç kanë qenë deri në vitin 2020. Listat e hapura dhe votimi i detyrueshëm janë kërkesat të tjera të rithemelimit. Partia Demokratike qëndron gjithashtu plotësisht për listat hapura në përputhje me standardin aplikuar nga shumica dërmuese mbi 90% të vendeve. Propozimi ynë është që votimi të jetë i detyrueshëm, përputhje me standardet e shteteve tjera, Belgjika, Greqia, Australia e përdorin këtë mekanizëm. Gjithashtu rithemelimi kërkoi angazhim konkret për të bërë të mundur votën e diasporës, duke bërë që të jetë vetmja pikë që të gjitha palët janë dakord.